njerëzit të thjeshtë të ndershëm që kanë zgjedhur për të mbijetuar duke hapur një aktivitet të vogël, Sali Berisha me qeverisjen e tij dhe taksën e sheshtë I takson dy fish dhe ka rritur në mënyrë arbitrare nivelin e xhiros. Biznesi I vogël punson drejt për drejt në Shqipëri 166.000 shqiptarë. 400.000 vetë jetojnë me të ardhurat e biznesit vogël. Situata rëndë e biznesit vogël ka përfuruar në ekstrem familjet shqiptare. Sikur të mos mjafton të ky fakt, se sot të vetë punësuarit me këto aktivitete po falimentojnë, qeveria ka lëshuar taksidarët drejt tyre si gjandarë të lëshuar nga zinxhirët e ligjit. Taksidarët e qeverisë, nga që nuk taksojnë familjet e qeverisë, taksojnë dy fish njerëz e ndershëm, që mbajnë frymën gjallë me një aktivitet të biznesit vogël. Biznesi vogël ka nevojë të menjëhershme për rilindje. Ne kemi ftuar në vimësi Saliu dhe vazhdojmë ta ripërsërisim. Taksa e biznesit të vogël duhet të hiqet sot. Për Partinë Socialiste, biznesi I vogël është dhe do të jetë një partner I shtimit të në vendeve të punës. Për Partinë Socialiste, biznesi I vogël është instrument punësimit, instrument për rritjen e mirëqenies sociale të qytetarëve shqiptarë. Për ne, biznesi I vogël nuk është thjesht një shifër e pakonsiderueshme në buxhet, siç shprehet për ata ministri Saliu. Për ne është puna e 166.000 shqiptarëve dhe jeta e 400.000 shqiptarëve. Partia Socialiste është angazhuar që pas 23 qershorit të heqë më njëherë taksën e biznesit vogël për t'i dhënë frymarrje 400.000 njerëzve që jetojnë me këtë biznes të ndershëm. Ky do të jetë hapi I parë dhe I mirënjeshëm që ne do të bëjmë në rrugën e rimbëkëmbjes ekonomike.